Isus të gjithë në zemra mi. Oj, karike, dashur, oj, karike, bukur. Qështë jene ajni mirë, dashuri, dashuri për të gjithë. Qështë jene ajni mirë. A unge, apo përshan që jetë di që të kishë, që të ditë. Onda e moj mihri, jina taku me ganin. A petë. O, zëtë, o, zëtë. Po që qëtu po më dhëmë që foqët po më dhëmën, edhe që qëtu si britë po më dhëmën të kishë. Dole me kullën me shëtiqë aty, kur të shëtit në ato në rrugës për shofim nga një policin, me grune vetë për dure, kura i këshët për në bënë, dhe me të kafi që shihëm mësani, me që ku mu me njëherë, edhe unë nësën në hëtër, hëtër të kafi që, kur shkojmë kishëmëria i paraneve, kur në ata kullja. Për dhe së ogani, që so vjetë i martu, ta që 25 jetë. Ta që dhe mas 25 jetë e martes të halo, kur të hecë rrugës e mon grumë për dure. Ta s'kom qore. Pse? Ta se me bo me lëshu me njëherë hinduguj me hargju. Lëmë gania, ta shë apë më ka uzonë di qka, pa po. Ta shkur ki doshtë mu martu, qka të kanë vetë nona dhe baba? Ta valojnë ta nona dhe baba më kanë thonë, si e dënë nusën, qysh e dënë, qëfare e dënë. Ja bona, one e du nusën me konë si hana. Nona ma boni u e, do me thonë përdo ishe dëbukur edhe të qitë. Ja bona, ju o i non, ju, e du me ardë natën e me ikë ditën saba. Mërë adu qa kotëri. Ha! O, më ka shru buri po e zi. Qa e të përre? Buri jep, mu po e zi. Ha! O, gubi shtë strumë, gëde. Ha! Kur dalë në dritore, me ndoj për ty. Kur li i qeni, e fët mi ka shti. Ha! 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 A nuk kjo apet ko ka munu, di qysh, kjo burri e mi kalon gjatë që tash, është tavën ato. Tash u këthym pëmën perime. Po, më bujqësi u këthy tash, po. Pa që shtut, jesi rësh, jesi fik, për ty menja më ka ikë. Jesi mund, jesi limon, unë të du e të smë dënë. Po e gjeta ku kish pinë, ko me të hongër si mandarinë. O, jo, pindo, o, ishë ki jemi. Këra përparinë, o, gania, dishtë të kish. Dëqë, o, zëtë, kur në angoj që si priqa. Kur janë isi drejtë që mi kalzu priqa të vetat punës atje, dhe dhaj ka të lefarë. Këtë heri kish posë me ndomje. E kish vetë njënën aty që shë ki jemnin, a e kish thonë me lekë, me lekë tha. E ti qysh, dhe unë i thash pa lek. Ja, ti e kur, ti a kish bo a i buri gruzet. O i gru, thot e kam, thot një problem, ta shë a gruja. Jo bur, nuk e ki një problem, po e kem një problem se na ta shena familje. Thot, a po, a, i pikzimit. Kë thot, po. E mirë, thot, e kena lonë sekretarishën shta zone. A në që problem pa video? A dhe kjo ke e furë. Masë notë të sport martesës. Buri pja bërë. Si mbas gjitha statistikav edhe shkaftësive tua në krevet. Po? Unë nuk jam i pari për ty në shtratë. Aja. Si mba shkaftësive tua nuk dhe t'jesh as i fundit për më dhe. E dhe kja ke e mirë, ja ka buaj buri grusët, falë thët vishduna thët me pa nuk di qka. Qka ashtu, sa e qësët që po qëj dashni me ty thët po menej për femën tjetër. Ti këtë ajo. Pu i di jote, i pushtër, e lapere, s'po djenë more, s'po djenë. Bëllë mirë. Unë edhe kur qaj dashnime tjetër konë për ty me naj. A kjo ke, kjo ke eronë, që ka rritë emnën e vetë. A, idiota, i pushtër. Idiota, e shkrit atë më zditë.
Po, natyra e punës ganis, që të sa e i ko. Po, pra, për vjetë kjo të doshërën e vetë. Dhe që do me thonë gjelozia, bre? Po. A i pi thotë, pa, gjelozia është, kur të mshe mund në rrugë me dikën tjetër. Po. Kjo pjabën, aha, do me thonë, edhe ti mu më mpo me dikën tjetër, që ajo? E, më se përzi, tha, gjelozin me dajokin. E, kështë gjë një farë dusht i jemë. Një farë Al Pacino, nështë e keni një zonin. Thotë, nëse jeton për t'ju pëlqyer tjerve, të gjithë do t'jen të kënaqur përveç teje. Natën e mirë!